Gjithandej arrum verërash dhe ushqimesh tradicionale që paralajmërojnë festivalin tashmë të njohur Vinoskop. Ky festival i shoqëruar me muzikë nisi mbrëmë në sheshin Nën Tereza në Shkup për të 11-ën herë, por jo për të fundit, nga që gjithnjë e më shumë vizitohet nga qytetar vendas dhe të huaj. Me të vërtet, presim shumë vizitor si kurse çdo vit. Ky është edicioni 11 i këtij festivali. Kemi përgatitur muzikë shumë të mirë për vizitorët që kanë ardhur nga fillimi. Çdo vit programi ynë është i ndryshëm. Nesër presim të performojnë Knockout IQ. Të premtën kemi pak retro, Nina Janeva do na këndoj covera të hiteve të huaja, të shtunën Kukulele, të dielën grupi Baklava dhe Ministerke nga Serbia. Sa i përket verës, kemi edhe më shumë se sa duhet. Kemi 10 tregje verërash nga më të mirët. Besoj do ta përfaqësojmë më të mirën nga verërat e Maqedonisë. Festivali zgjat 5 ditë, deri të dielën. Duhet t'ua përkujtojmë që hyrja është pa pagesë. Do të vinë vetëm të argëtohen dhe ta shijojnë. Vinë të ri, të vjetër. Mos i quaj të vjetër, po pak më të vjetër. Pra, ata që janë adhurues të gotës së mirë të verës. Zakonisht njerëzit vinë rreth orës 10. Tash është herët, qëndroni ju për t'u argëtuar edhe mëtej. Për fundjavën nuk diskutohet kamës së shumti, është e stërmbushur. Me një fjalë, i gjithë Shkupi vjen këtu. Përveç verës që tashmë u kuptua që e simbolizon Vinoskopin, në çdo kënd kishte edhe tenda të ndryshme me ushqime të lloj-llojshme tradicionale, të përgatitura dhe të dekoruara bukur. Nuk hezituan të na flasin edhe të punësuarit për atë se çfarë ofrojnë këto tenda. Këtu ju mund të shërbeni me produktet mishi, delikatesa, kaçkaval, djathra. Gjithashtu mund të merrni edhe verë nga bodrumi i verës Llazar, me një fjalë kemi gjithçka. Sigur se në çdo Vinoskop ashtu edhe sonte kam përshtypjen që atmosfera do të jetë për mrekulli. Natyrisht Vinoskopi është një nga festivalet më të vjetra, kështu që çdo vit presi më shumë se 100.000 vizitorë në këto 5 ditë. Në këtë banak shërbehet vera pivka e cila ka disa shije. Kemi verë të bardhë, traminec, chardonnay, riesling, nga vera e kuqe, vranec, e cila sipas me është një nga verat më të mira që shërbehet këtu. Po, këtu momentalisht në gjitha tendat ofrohet vetëm verë maqedonase, me që ky është qëllimi i festivalit, të promovohen verat nga Maqedonia. Me që ka filluar të ftohet moti, preferohet vera që e duam, do më thonë vera e kuqe e cila do të ngrohë zemrat bashkë me muzikën. Është hera ime parë që marr pjesë në këtë festival, jam nga Shkupi, sonte nuk po pi asgjë, po pin shoqet e mia vetëm, por do të shohim se a do të ham diçka me që ka dhe ushqim. Unë po pi verë rozé, është shumë e shishme, jam për herë të dytë këtu, me që është fillimi ende nuk janë mbledhur shumë njerëz, por është shumë bukur. So, what are you eating? Është hera jone e parë në Shkup, por edhe në festivalin e verës. Po kënaqemi shumë. Ne jemi nga Gjermania. Jam duke pirë Alexandria Rose dhe po hajmë ajvar pite djathë. Si qiet, nga pamjet në Vinoskop nuk shkojnë vetëm ata që pinë verë. Në tingujt e muzikës po kënaqeshin edhe fëmijët, të rriturit e të moshuarit, dashamirës e verës dhe të ushqimit tradicional në gjithë hapësirën që ishte e rregulluar shumë bukur. Ne ju propozojmë që të bëheni pjesë e Vinoskopit me që keni kohë deri të dielën dhe të shoqëroheni me atmosferën e ngrohtë e fytyrat e lumtura. Jam këtu në sheshin Nëna Terezë dhe si shpo e shihni në dorë kam një gotë verë që duke shumë e shishme dhe gjithandej ka verë. Pra si që mund të kuptoni, sonte fillon festivali tradicional Vinoskop në Shkup.